Ti ta godas perëndimin me raketa. Ky për kërkon ti rigatoj. Dhe sigurisht që nuk është çudi që perëndimi t'ja japi. Një mbietesë politike në shkëmbim që t'uli zërin të rrip gjëra që kanë ndodhur, kanë ndodhur me këtë tonë këtu. Sa banor ka Korea Veriut? 16 milionë duket? Jo, ka 20 milionë. Jugo është 2 fishi. Ekonomikisht është 20 fishi. Kemi një material shumë bukur që tregon që edhe fizikisht janë më të gjatë jugu se sa jam.